Koini tubera, koini gamera, mi sërët në Game Cost TV. Erdem me këtë Mercedes CLS 6.36300 kubik AMG e kumbo krom veçnelt kulmin. Po mendoj edhe felnet ja kumbo dzeza. Po shkojmë edhe njere që ky është të mshku fort nero, që ky mbas që gjysoro të ndajt për mu vra që zdijes që ka don ky. Po veç du me këshirë unëm të ndreshim njere na këtë. Fu që kam shkën nero e. Që kam shkën nero e. Ka kjo që po lypim në tash. Po prit. U shtort. Nice. Së po bon me ndru. Po. Qa. U kry kjo. Edhe një send. Po na vyn qëtu. Me bot diçka veç. Ma boni halala. Prit qëtu po i kështu. Player never wanted on. Qëkjo po më vynë, weapon. Get all weapon. Edhe mës. O të mljodhë qëkë njeri në bazë burë, besomi. Falë që e prisha. Shimi. Unë droje. Ku ku zhujt, ku zhujti me zollë që ashtu më rëdoj. Pa më doja kom qitë edhe boostin tina, qërë një qëfarë Mercedes jej. Deri stash, keri maj buhri. Sko fjallë, qërë një veç qëtë send. Qërë një neonin poshtë qëfarë në zyre, ja kom dojnë. Pink, ku. Sko më dasht me elon pink, po hajtë dullë aty. Po shkojmë edhe njare me qatë mapin dje që e kem bo. Me Peugeot, tash me qëtë Mercedes, edhe nejt malë, me në disë përpres. O mu që mu kanë ka plot njerëzit që po më gjujnë me zola. Ma bre. Fotografo t'i zemër, ki që ka me fotografu. Në volan edhe në gaz, po t'alohë co bish ky. Po një është të keqe që tu, se ky nuk di ako me mujt edhe ky mund gjitë nejt. Në të malë, pse për thëmë se ky ngremet mranta, po qërën është të shku qëta është 100 orë në ashta e kalon ato se hunger këtë mape hunger së ka i bën e sot të në ndalim kur dalim asfalt dalim edhe e këqyrim edhe njerë e kështu në first person që të kërë se zbën pa e këqyr se kjo është bish kjo është këqyrë një qëfar sandi ku ka dalë e zemrë. Mosu ngut. Oh, policia. Rrugën hap ma e. Hajtë se t'lash. T'lash gjallë dhe najdit. Qa ashtu jepi, mos fluturo. Far testi. Kjo nuk ho normale që me mujt mi jep gjistikin juve që ta sheni këtu e këshur qëtë video. Veç me mujt mi jep edhe me provu ju që të bish me pa qësh po shkon me pa qëfar në zonëmi të këthesa edhe first person duhet me pa normal të ne e këshirin kur dalin për i kësaj mape që ashtu veç jena të dal tash në rrug gati. Me boost mund dhe me hymë gjithë ka, po së pëdu me përdojrë boostin. Atje nëse vim. Qësh pëkallojnë kjerët tona, që që du me lonë onash. Mos përna merë dikush edhe ta këshirim. First person njëra që të kjerë. Me këshirë edhe jo, mja po këto vija. Qërë një veç këtë mrejsh për para që shëko. Perfekt, shaja Mercedesit. Që një. Pak loq, u bo s'ka dërqeni këto felne. Që është tu dy pluma e. Ku që është ma ka bo biren e. Dy bire i ka bo dikush. Për pak në rezervuar me kërsit e. Po s'ka dërqe u shtort. CLS 6.3 AMG. Po shkojmë në e të mal.
bash me juve, pe testojmë edhe normal poshtë prej marit. Befrujmë një janë që tash, po këshyrim sa mundet me hecë këj kërë, kështu të e fry. Kë... e kap këj 170-in, pa pik problemi 180. Qa jojo në të më gjuj që ta qëtu e. Më zdi pse po më gjuj një vla, po adin me bo mi u këthy që ka ju bëj. Po hajtë së dini ju halo qëtu. Veq pevreni edhe qysh ajo pezhoja këto na krejt ka dali hecke. Kjo është të e vongër 100 orë. Qëtë ven. Së ka i bëne sa peq. Ta është nejtë po më intereson aty. Qa ku me bo që kërë. Qa ashtu. Tana me shdryp pri kodrave të poshte. A ka diqka ma lezet se me që të kërë. Kuku nuk desh ta qëtu me shdryp. As planin se pa ta qëtu me shdryp. Ndallu bre. Ndallu bre shpirt jem. Ma shpirt se 200 mjero të deva. Ma bre. Ma bre se pa ta planin qëtu me shdryp. Pa, pa qa. Qa i bane Mercedesit e i. Po mës. Mos asine se kjo... Kapak na me buste nxë... Se vesim këto fort. Qe... Erdhëm të vendi. Nuk do na me vedna. Qe shtu pëzhoja s'mujtë me vi pa atje, ja atje. Qa ashtu. Kuku veç këshirë një shtu poshtë e... Dios mio. Para me ndovesh me ra poshte, që ka të gjonë. Pri të këshu që i kom bo kjerit e... E ja mora ja ronë, i ta ma tash veç një gjiro të arrujë, si kur temin po që. Që qëtu ka dështu pëzhoja. Po... Pa... Qa do me thonë e... Qa do me thonë kjeri. A jeni gati për me shku të poshte, a për poshkoj malo kodra o këshu. Shkuj një komente atë shkuj në poshtë, qëre, poshtë. Nime, poshtë, poshkojmë të aeroporti, nime. Kërejtë këshu. Pak o lërgë aeroporti veç, poshkojmë ku mbrim. Ikni më va, dalë qëtu. Qa, shu. Fryje pak të poshte tash. Veç pak fryje. Fryje veç pak mos ga bu me ndoll. Drito, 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 drito. Drito, drito, drito. Drito. Qa ashtu. Hajde. Ska të nalme. Nuk ka të nalme. Edhe që i ka një 4-5 pluma. Në kjerë mrenda, ska të nalme që ky. Edhe që të kodra e para herë me ardhu në këtona. Kur nuk i pas nga po krejt shkallë ko ka ne. Edhe i elefant, ha? Që edhe elefant i e. Më skaldzani. As më s'fallni mua për këtë vrasi i heq. Kuku. Pefrujmë që shtu që me bus këtu. Pik të ujtë, pëfrujme dhe u kryjë. Ma marë i kërës, musë gjithë. Qa ato? Qaj e u ljupë, 200 orë. Qaj e u ljupë, qërën e qëvarë të rimi. Qaj e u ljupë, në sekonda krejtë u blokua, e kini poja dhe vetë edhe koha u ndale krejtë. Ska të nalë me mërë për për këtë Mercedes mërë. Qeni të folë jo. Qeni 400. Oh! Qëta është smuj me dek. Shkoj Mercedesi ej! Këta për ka? Kam shkoj Mercedesi. Ti pse po bënë filma ti? Di që të na. Di që bënë mdeshe që gjithë ga.
Shka po kjerje e ku që bënë Mercedes ndeshi. Ku më shkoj Mercedes si që tonë o dika që. Ja ma Mercedesin me qyrim. Su prishi që. Po mbet që tu. Qa ashtu. Së mundë të këmë mbet. Edhe një jare pe frujmë që shtu që. Kjo me bus, normal se kjo nuk shkojnë që kash. Mos mendoni se kjo shkojnë që kash, ju që mendoni, që s'dini. Ku... Ku qëfar të gromi të ej. Ku? Desja dhe një, e sa njerë në... Qëfar livalli i mire, krej Gjelbert. Kurse pas në poqë si livalli. Dhe do vende, kur po vim që t'u në beton. Banderi! Kuuu! So vendin e ndrum që t'u. Fryu t'ash bab. O pet në ato vend. Kuuu, kur raketo shta. Sko shonë sa unë e ish me kontrolu që t'u kur pe fryu që t'u gazë. E, dhe po shdrybim që tu që e poshtë. Këtu si më kom kur që të jazë që ka kjo. Iha! Ku? Ku? Që është të qaj, braf? Luhet. Me kësi tjere. Hate, bjerë mirë. Prej neltit, jena është qëtu. Kirejt, rrësëm rrësë prej asaj malit e je. Edhe... Kjo është diçka abnormale. Kjo është diçka që unë e kom qef. O, mo, gjistiki. Mira, unë dalë. Kjo është diçka që kom qef ju tonë me provu. Që të kjerë. Që të shvici. Qëni? Që kjo është ajo? Qa, në kthes kështu. Mo, dalu atë. Policio kanë ditë i ka. Qa e kësha fru njëra me bust për mbi ljumë. A jeni gati ju. Me bust. Ta fru më që tona, a. Tre. Dë. Ne, a jeni gati? A jeni gati, hecem? Oh, on bi uj! Qa u bo kështu, mora? Qërën bazeni, qërën bazeni me uj? Nësë u ma shtrani shok se veq e këm bo, mos me vësharu në uj. Kur e të e grab? A, sara, ku du me jek qëta shok edhe po theme pet shok. Ku du me jek shok? Qëri portokalla, mulla, qëka e në to, blo? Po shkojmë në petë nujna. Se veq e këm bo mës me mujt me sharu nuj. Qëka si këm bo që t'i kjerit e? Para me ndozët nija, të që të përmbijëm e. Pa me ndozët nija t'ashtë të thonë. Qa ka bot? Ka upi mërla njej. Fryje, babë, fryje se. Qajo në avin eve, qajo në avin, bravo në aeroport, direkt. Në aeroport. Sa mirë, po aterojmë bre, që kjo është. Që kjo sistemi maj mirë, që që tash, mësysh, ra mësysh. Fryje babë. Fryje me pust. Mosu asine. Qa ashtu. Kush është? Për këtë Mercedes mi a falu në qëtë Mercedes. Kush bon shër, ja prujtë të shpia qëtë Mercedes. Ja lu që aty.
Po s'po mundet me kontrolu kur po e frym bus njerë, ja. Kjo, unë tash mundet me ndalë. Qa, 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 qa. Ku e qaj e? E qaj pri vendit, a, qa. Del, del, zemër, del, leq tu. Leq se bolu mure me ta. Po shkon të merën pak me aeroplan. Bojmë një gjam. A besoni ju se une e kom gro qëtë aeroplan? A besoni? Qka kjo mre? Me hi bridge? Hajde. Zdia se jam ma jepi një urdhë. Po s'po hi që ku me hi une ndër urë me qëtaje. Normal t'ja? Me marrë që se ja? Hajde, hajde. Ku o ka du me më qushtar? Qo se besoni që e kom gra une që t'aeroplan? Qa ku jem të e gra? Nuk di qa ka po pse këto t'kaltërten edhe pse mi jepe bam pse mi jepe tash me hi une këto në Allah. Ka ka du me më qu ndër urdi ka. Bashk po do me provu ka po më qënë. Qa ashtu? Ma se pesho uren. Qa ty ku e kena fundos. A e fundos se ma ty pesho në do këta jo. A këtu po më kalzon me shku. Kështu une. Qyqy. What the f. Ka bo kështu mëre. Dios mio! U bo budal që kjo aeroplan. Shqim video nashme.